Kërkoj nga ju nëse ka mundësi të na premtoni diçka. Po a ditë kur llapi ta fiton kupën, të vini me kupë dhe të na bëni ekskluzivisht një intervistë. Kësmet, kërë të fitojmë kupën në ranë, as këna me lonë televizion, as kafes, as zami, as qitore, këtë këmë jam shumë. Petëm të jemi ekskluzivë. Petëm të jemi premtimi. E premtimi këna morë të ti direkt. Premtimin direkt po do jemi. Na direkt këna morë në po do jemi, kunës këna më nërë. Na do të organizojmë emisionin. Kësmet, këna me organizojmë emisionin. Unë do të të lopi, edhe kërësia lopi dhe lejtarë të mori kupën për qytetin. Na nuk luftojna për veti. A dhënëm këmë qenë shumë i knasën që marë kupën dhe bi dhe gjitha kafeteri, kafet jetojnë me futbolin, edojnë futbolin edhe dhe të kënë të rëfim prap në për lokalit e t'yre sepse për ta leftojmë, për ta luajmë, ata do t'i bëjmë krenar, ata së të kanë bëjmë krenar njëve së të bështetës në kanë japë, kështë që do të të mune fort, nuk ju ndëgjej për që a thujnë diko shtetër, por unë do t'jem gjithmonë ofër qëtëtorëve, qdo aspekt. Unë jam shumë krenar që jetojnë qytetin e Podujevës, jam i Podujevës, kam lindë në Podujev dhe veprojnë Podujev dhe i kam ta njështë ofër vetit të mrekullu shumë në gjda aspekt dhe me ndojnë një qytetit cili do të zhvillohet ende ma shumë, zhvillimin në infrastrukturë sportive për jabim, besojnë në pjesë e tjera do të vjen zhvillimin ende ma i madhë dhe të ndimi krenar si lap në gjda aspekt. Por, pjesa jam është pjesa sportive, që të mundohme sa ma shumë të angres sportin lapjan, në gjitha aspekt, do të mbështes edhe skuadra tjera, do të mbështes edhe shkolla tjera të futbolit, jem duke mbështet, sidomos me infrastruktur, me fusha sportive, japi gjithmonë mbështetje, atë sa po ka mundësi, krahas lapit, që ne gjithmonë të bashkum të arrim objektivit, kështu që ty të garantoj që a pas marrës trofejt direkt do të vina me penin këto studion e juve do të analizojna edhe ne prej sukseset të radhës të skatës lopë.